Arlinda i ka 6 vjet dhe është klasa e parë, por shkollën e ka ndërprerë për shkak se është sëmurë. Ajo është me epilepsi dhe ka pasur disa raste që është sëmurë edhe në shkollë. Nëna e saj se Behatia thotë se më nuk po mund ta dërgojë në shkollë nga frika se mos të sëmuret. Vetëm për barnat e Arlindës, kjo familje shpenzon mbi 6.000 denar në muaj, të cilat nuk po mund t'i mbuloj me të ardhura që marrin. Afa 100 euro më shkojnë muaj vetëm për barnat e kësa. Për barnat, që ja marrë ato apat pa tjetër i kam, se pa ato apat kë mundet me më rapet. Tre ere kumë që me ndimën e shpinë në spital, që para njave e kumë pas, si isë muaj të shkolla dhe e kumë që drejtë në spital. Mi e këton njerë qëtu me a barna, ta vazhdo në një sati boje do vjetë, se ala e vogëllër. Kjo familje ka jetuar në Tetov, por prej kur është së mur vajza, ata jetojnë me qera në Shkup që të kenë më afër spitalin. Por kushtet e tyre dita ditës po rëndohen, thotë nëna e Arlindës. Po, kena jetu në Tetov, se pep qike, se pep spitaleve, se ta është jetoj këtu me qera, 150 euro. Ku ka punon, kur s'ka, s'punon. Ma shumë që mba më kanë një muë, qëtu vlaznia, familja, kur ka pas më kanë një muë. Baba e vajzës punon taksi, por me këtë rrugë nuk po mund t'imbulon të gjitha harxhimet. Arlinda përveç epilepsis është e sëmurë dhe nga bajame të cilat duhet i operoj. Kjo familje kërkon nga personat human që të ndihmojnë që të mund t'i blejnë barnat për vajzën dhe të kenë të holla për kontrole.